Pak në krahasim me këtë debatin tjetër që lidhet me këto veprat e vogla penale që janë parsi të parsyeshme për të mosu përfshirë në amnisti. Pa diskutim që debati më i madh ka qenë në rrafshin kryesisht të opozitës që ka kërkuar pra përfshirjen e disa vepra penale të cilat duhet të amnistohen, pavarësisht se kishin ngelur ndoshta 2 apo edhe 1 vit për të përfunduar dënimin, bëhet fjalë për kryesisht protestuesit të cilat kanë qenë në periudhën që vetë opozita protestonte dhe që për shkak të dhunës janë arrestuar dhe dënuar edhe nga ana e gjykatave. Por sigurisht që me ndërhyrjet të cilat janë bërë dhe me kërkesat që janë bërë, edhe vetë zoti Manja sot u shpreh se ka disa lëshime dhe disa dakordësi të cilat besohet që janë bërë. Po, qasja pozitive kam përshtypjen që mund të na tregoj Zoti Sheu. Qasja pozitive, shikon, në fund ditës është vendimarrja e kuvendit. Qasja pozitive është që Ministeri i Drejtësisë dhe Këshilli i Ministrave e ka përcaktuar tashmë qëndrimin e saj dhe e ka depozituar zyrtarisht parlament. Megjithatë, qasja pozitive në kupton që ne jemi të hapur për diskutuar nën për nën dhe dispozit për dispozit me të gjithë aktorët në kuvendin, në kuvendin e Republikës Shqipërisë për të parë për të pasur një draft sa më të mirë të mundshëm. Pa tjetër do ketë paknaqur. Është tipikisht një ligj që ai që nuk përfiton do ankohet në një formë apo tjetër. Megjithatë ne jemi të hapur për diskutuar me gjithë ato të interesuar për të arritur në një draft dhe një marrëveshje që në fund ditës ta shtym përpara këtë amnisti. Amnistia nuk bëhet as për Ismailin, as për ministrin e Drejtësisë, bëhet realisht për ato dënuar që ne mendojmë që e ka arritur dënimi qëllimin e tij dhe për familjarët e tyre që i presin shtëpitë e tyre faktikisht. Zoti Sheu, në draftin e parë të paktën që është bërë publik edhe në konsultimet publike, bie në sy që afati kohor është nëntori i vitit të shkuar, pra fundi nëntorit të vitit të shkuar. Ka ndryshuar kjo datë duke patur parasysh që nuk u arrit të miratohej në fund të vitit amnistia dhe tashmë jemi pothuajse në mes të shkurt, gati fiks në mes të shkurtit dhe mund të vi pak më herët, ndoshta në fund të vitit apo në fund të janarit. Këtë datë realisht në draftin e parë, ky si projekt ligj tipikisht nuk bëhet për konsultim publik për shkak natyrës së tij. Në draftin fillestar fare fati ka qenë diçka dhe parë nëntorit, megjithatë në bashkëndim me organet e sistemit drejtësisë, gjetëm dakordsim për këtë datë. Amnistia datën e ti e ka gjithmonë parë së fuqi. Pasi po e le pastaj, duke si kur bën ftesë njerëzit për të bërë vepra penale se do amnistohen. Pra tipikisht shushkon. Me gjithë të edhe kjo, si çdo dispozit tjetër, qoftë se ka propozime konkrete nga Komisioni Përgjegjës në Parlament, pa tjetër në dojmë lërësojmë dhe në funditës do marim një vendim për këtë gjithë. Tani, me Alsa, arritë kuptoj unë, një nga pikat që nëse merret parasysh amendamentit të paktën që ka depozituar Renkeleta Libeaj që mund të bjerë nga veprat që përjashtohet, lidhet me kundërshtimin e punonjësit të policisë rendit publik dhe kanosje për shkak të detyrës, apo jo. Keni ju një prologaritje sa mund të shkojë numri për afërsisht i personave që amnistohen nëse pranohet dhe ky amendament i Partisë Demokratike? Kjo ka qenë realisht një ndërhyrje, le themi, e kohëve të fundit. Po. Dhe kemi pas vështirë për nxjerrjet statistike. Ditët them që du t'jenë më shumë persona që janë në ndjekje penale për shkak këtyre veprave, se sa janë të dënuar. Me gjithë ato, kjo amnisti, për shkak të masës maksimali që kanë këto vepra, i mbulon të dyja kategorit. Për të dënuar, nuk ta do të shifën fikse, po do e kemi para ditës sënd për ta depozituar pastaj në rast se na pyesin në parlament. Në rrugën e ndjekja penale pastaj është edhe personat proceduar, sepse një hetim mund të shkojë një vit, 2 vjet dhe nuk është.